Miqi, mirë kthyer në studio, do të jemi tani në një bisedë me Zotin Gent Burimi. Zoti Burimi, faleminderit që jeni me ne. Mund të nisim me një analizë të asaj se çfarë ka ndodhur ditën e djeshme, ndërkohë që është mbajtur raundi i parë i zgjedhjeve për presidentin e ri të Francës? Po, o zgjedhje u zhvilluan dje. Interesante në Francë është se zhvillon zyrat e votimit, por në orën 8 kishim rezultatet. Dhe habite është kërkuar. Duket se është në rritje Macron pavarësisht parashikimeve. Pra ka një rritje të lehtë nga hera e kaluar, të paktën nga 5 vite më parë. Surpriza kësaj here është nuk ka surprizë. Në fakt, në fakt është surprizë humbja e madhe e të djathtëve apo jo? Po, po do themi, në herën e kaluar nuk ka surprizë. Po. Në raundin e dytë u gjendën Macron Le Pen, në raundin e dytë gjendën Macron Le Pen, do them, kjo është surprizë e madhe. Pikërisht, kjo surprizë që ka surprizë vjen nga fakt se dy partitë më kryesore në Francë të Shell 20, Partia Socialiste Qindeçare, e Mitterrand, partia gaulliste e Charles de Gaulle, dhe 80 vjetë histori, të dy parti sot janë, jo në proporcion të therit, por në therë, 2% për të thënë, dhe 4.8% për partit de Gaulle. Kjo është një... E ka shpjegim në vetë kjo, sepse partia Macronit u bë një parti që fithi komplet të djathë të majtë në një partit madhë dhe qëtëmës. Pra, dhe po qikoni tani rezultatet? Një i moderuar, po themi. Sigurisht qëndra. Po kjo, po qikoni në tribun, në podium, në vënd parë keni Macroni, medalje argent dhe medalje e bronzit, keni dy ekstremet, keni Le Penin, ekstremi i jashtë, keni edhe Melanchonin, ekstremi i majtë. Kjo thotë që sot, kjo është rrezik Macroni, sot që ti je një parti të qendrës dhe një ekstrem tepër të fuqishëm. Prandaj nuk është mirë në një politike kur majta dhe djathta zhduken. Macroni e bëri këtë, i dha sukses vetes së tij, por për jetën demokratike nuk është gjë mirë. Pse? Sepse do ta ketë vështirë nëse Macroni të udhëheq me këtë nivel protest timi kaq të madh në Francë me dy parti radikale që vinë në të dytë e të tretë. Në fakt, në raundin e dytë do t'i duhen secilit prej kandidatëve, do t'i duhet mbështetja e votuesve të kandidatëve të tjerë apo jo. Ndërkohë që Jean-Luc Mélenchon ka deklaruar në fushatën e tij asnjë vot për Le Pen. Sigurisht tani, domun 28% Macron, 23% Le Pen, do të thotë që i pari duhet të kap të pak 23% plus, për të edhe 51% të votave në ratë të dytë, dhe të të kap 28% plus, janë miliona vota. Dhe koncepti është ku është rezervuari i votave që do të shërbejnë për kaluar në ratë të dytë në fitohen finale. Herën e kaluar, diferenca që shumë e madhe, Macronit të 66%, ku të 34%. Mendoj dhe nëse hera i do kaloi, por jo me të diferencë, si të shë. Le Peni i para 5 viteve, ku është Le Peni sot? Është më e përgatitur, dhe popullu francesë i para 5 viteve, nuk është ma i sot për mirë. Është shumë e shkënjyër nga Macronit të shke, para 5 viteve, Macronit ki një UFO, që ka e re, pa parë, një ri, pa i bën besë re. Po pas 5 vitesh ka zhgënjur shumë. Ti do thotë që do fitoj, po do ta ketë shumë vështirë të heqë një vend që është një vend jakobin, një vend revolucionesh. Në fakt edhe Le Pen ka në ligjëratën e saj goxha jakobinizëm etatizëm, pavarësisht se duket sikur është përqendruar tek një ri përkufizimi i imazhit të saj. Kjo do të bëj atë që të ngjecë sërish në portat e fitores finale. Është herë tretë që ekstremi djathtë arrin një raund të dytë, është gjë e madhe.
Hera parë që jati saj, në dhime dyshën, dhe dy hera jo. Në dyrët e kaluara, ekstremi djathë nuk kaloi në fitore finale, sepse për kandidatë që ishi për balë, Shqiraku, para shumë vitesh, tani Macroni, ishte e fare kollajshme ta evitoje Le Pen në randën e dytë, duke thënë që është parti fashiste, parti xenofobe, parti antisemite, këto elementa gjuhe nuk funksionon më sot. Pse, sepse Le Pen nga këtë pikpamje është rehabilituar me futje në fushat të ekstremit të djathtë të dytë dhe partisë së Zemurit. Ai që dhe me ekstremit djathtë, që automatikisht e shtiu Le Penin drejt qendrës, domthonë Le Penin sot nuk shikohet si një rrezik për demokracinë nga opinioni publik francez. Përkundrazi, ajo ka gjithmonë këtë imazh negativ në lidhje me kompetencën. Ke më shumë besim te Macroni për të dirigjuar një ekonomi se sa ke Le Penin. Ska ekip, ska program, s'ka experience, dhe s'dë mos ka shumë ideologi. Në botën e sot të globalizimit, nuk mund të udhëkësh më me ideologi. Duhet të jesh pragmatik. Pra jemi... Shikoni dhe mirësi. Jemi, le të themi, në epokën e të bërit asaj që funksionon dhe të asaj që është populiste për politikanët pavarësisht ideologjisë tyre. Exact. Populiste, kjo është e keqe, se sot Macroni s'mund të bëj populizëm, një demokratë s'mund të bëj populizëm. Ose kurse një person që do të pushtet e ka më kollaj populizmi. Por populizmi i saj nuk hahet. Ajo kur thot për shembull që do dalim nga globalizimi i ekonomisë, nuk mund, Franca nuk do të në autarci. Po ndërkohë, duket sikur para 5 vitesh ajo shkonte. Duket sikur votat e Le Pen të bashkuara me votat e Eric Zemmour shkojnë në 30% të francezëve në fakt. 1/3 e francezëve janë vërtet sovranistë, shovinistë dhe xenofob. Nisën si ligjërimi i përfaqësuesve të cilët votojnë. Franca është si një sallam i ndarë tre pjesë. Djatha ekstreme, qendra dhe majta ekstreme. Këto zgjedhje e nxorën në mënyrën më absolute të lloj fotografie. Prandaj Francës i duhet një ndryshim psikologjik në përbërjen e saj politike që të funksionojë si Gjermania me konsensus. Franca ka këtë problem që partitë ndryshme nuk kanë konsensus. Po edhe kjo shikohet edhe se zgjedhjet kryesore pastaj mbrapa janë zgjedhjet legislative që vijnë në muajin maj. Por Franca ka sistem majoritar. Do të thotë që kur fiton zgjedhjen e presidentit, populli të jep edhe partinë për të fituar për të drejtuar vendin sepse ky është sistemi institucional francez. Që do thotë që kjo Le Pen që do peshoj gati 25% elektoratës francez, do këtë parlament një grup për 5 ose dhe në 10 deputet. Kuptoni është pa, në Shqipëri shikon në Shqipëri, ajo djathë cop-cop, po harriti kapi gati 20% parlament, dhe po. Se kjo është problemi në Francë, dhe prandaj Franca ke jelek verdet, ke këto revolucione, ke këto loj trazirash sociale, sepse është një vënd jakobin. Partia që fiton nuk bën asnjë lloj dhurate, është ajo që fiton dhe ajo vendos me dhunë. Dhunë demokratike sigurisht. Atë që amerikanët e quajnë winner takes it all, fituesi merr gjithçka. Eksakt. Eksakt. Kjo ndodh pranë. Dhe kjo po bën që sa më shumë sot njerëzit nuk duan, ishin tjetër mundësi si në Shqipëri me Ramën. Votoi për Ramën sepse ishin tjetër mundësi. Kështu edhe pranë. Votoi për Macronin duke budur humë, sepse s'kete të mundësi, ke Le Pen, për nuk është jemi për demokratikë. Ndërko, a është shqetsues fakti, shqetsues për analistët, le të themi për politologët, që nga 12 përfaqësues, ata që garuan, 8 prej tyre janë të deklaruar si komunist ideologikisht?
Tet nuk do të thoj janë tet. Deklarua komunisti janë, jo, dy janë, është Partia Komuniste dhe Partia Miloshonit, trotskiste komunist. Pastaj ke partinë e Jelbërt, s'mu thua që është komuniste, ke partinë Rezistans. Që s'mu thua është... Më falë? Rezistans? Rezistans? Janë parti që zbena së 1%, janë 0.8%. Dakor, e kam fjallën numerikisht, pra edhe të Gjelbrit, unë pak të një fusë të e majta të komunizmi, jam post-humanist, po themi. Ndërko, të gjithë këta janë më afër të pak të komunizmit apo të majtës, pra se komunizmi është e thënë shumë trash, janë shumë brënda të majtës, se sa tradicionalja, social-demokrat dhe kristian-demokrat. Po, në vëdast në ju e që në Shqipëri po të bëjmë nesë një sondajës të zjedhje, të hape komplet, do kështë minimumi 1%-2% njëzë që janë komunist në ide të tyre, që janë enverist. Po, nuk është hapikë. Êshtë mërit e sistemi francez që u në të gjithë mundësim të hynë garë. Pasaj, të farë shikone, i gjithë bloku i majtë sot, po t'i bashkosh zërat përveç Meloshonit, nuk beshon as 10%. Po kjo nuk të si populli i majt ka falimentuar në Francë, është dukur. Populli i majt është me fëgjishmë se kur. Por nuk kanë, populli i majt sot nuk ka si të uash një portavoqe, një zëdhënës të aspirateve të së majtës. Pra dhe dhe Meloshonit që ka i të sot një zëdhënë, ja zakonisht lartë për një trotskisë. 22% për është i pa imaginushme, sepse për Meloshonin ka votuar dhe shumë zgjedhës të partisë socialiste klasike, duke ditur që kryetari e bashkisë së Parisit, që ishte kandidatja e partisë socialiste, Anë Hidalgo, nuk do kapte shumë zëra, shumë socialistë menduan për vëtë Meloshonin, që i ka mëte mundësi të dalë në raundë të dytë, sa Hidalgo. Por nuk do të thotë se këta që ka votuar për Meloshonin janë trotskist, i radikal. Sot, të janë vota anti-establishment, le të themi. Jo, është një votë që, si thua, po marrë për shembull, jam në Francë, jam Paris, jam fikosi i PSG-s. PSG-ja u eliminua nga Real Madridi, për të bi finalja, do të kedo një ekip që do të mbështes. Po dhe mbështes, se s'kam, që dhe puna e partisanistët. Nuk ka sot më një kandidat që t'i përfajsoj dhe u bënë 2 zgjedhje t'ila. Kjo është fatkesi e tyre. Por që në Francë komunizmi nuk është rrezik. Për kundrazi, rrezik është sot nga njerë kjo tendencë e një liberalizmi pa frena. Dhe prandaj sot njësë të këdua Macronin, sepse e marrin si përfajsues të kapitalit të madhë, si përfajsues të pasurve, si njëri që me ndonë të durë taksët të pasurve. Me kredita dhe bankare. Ka puna një bankë, do në që ideja majtë Mosarone nuk është dukur, asë në Francë, asë në Evropë, asë në Shqipëria, asë kudoj, një kundit. Por sot kjo botë të huash e globalizuar, bën që mund të mbjetosh vetë dhe me konkurencë. Konkurencë kudo, e kolegët dhe punë, konkurencë familje, konkurencë kudo, është bësh një lojgjungle, duham vës duham. Edhe konkurenca ka vetëm një profesuës, që është liberalizmi. Edhe, tani po të ndrojmë temë, është interesant dhe me që përndodhë në Rusi, sepse me nëzjerim e Rusis nga mëndelizimi, me dënimin e saj, që nëzjerim nga maradhënënit ekonomikë e financiare e botërore, kjo me sigurit dhe të japë edhe një fren globalizimit. Edhe do kremin prapë, me ndojt dhe i ekonomie më pashme, e shoj që kjo gjithë nuk i friksonë francesët. Edhe tema kërësorë që do bëjë pikërisht, lëpeni kjo është, kjo të nga dalësohet, pjesmarja e Francës në globalizim. Globalizimi u shqit para dhe dekada është diçka që të shpënot dhe djithë, pro globalimi sot s'jelë më shumë, si pasajë, uajtje, konkurencë, që humanizim të njerëzve. Mua për qëtë gjera, to janë debatë. Dhe kjo debatë në Francës nuk ndodhi, prandaj Macronit sot kërë kritikohet, që Macronit përfitoj nga lukta në Ukrajinë, për të fshehur debatët. Ishte pa parë në Francë, kur nuk kemi parë në Francë, që mos ketë debatë në andën e parë, pikërish kjo për fajtë e Macronit. Dhe kjo e mbrëm, gjithë natën ju kritikua shumë Macronit, dhe gjithë sot që në mjes, a i në fëllojit bëjë fushat, ka dy ja fushat. Pra e quajnë si një rështumim. Exakt, exakt. Së me janë tema kërësore, janë tema
në Francë, Franca këtë një pikërisht për një filozofi politike që prek çdo kusht, madh e vogël, që sa shoh në tjetër vend. Po me gjëra shumë serioze, me çmosh pensioni, shkolla, spitali publika privat, janë gjëra që janë shumë interesante, ju gjeni edhe vendet anglosaksone dhe kjo gjë ju hoq francezëve si mundësi në këtë raund të parë. Shpresojmë ta shohim në raundin e dytë. Zoti Burimi, për një pyetje të fundit, çfarë parashikohet të ndodhë? Ku do të shkojnë këto vota, të cilat janë në fasët e Mélenchon dhe Zemmour? Pra, duke ditur që edhe Macronit, edhe Le Penit i duhet pra sot më shumë se 25% më plus vota për të fituar zgjedhjen. Do shkosh të kërkosh të vota, ku është rezervuari më i madh? Është i Mélenchonit. Mélenchoni ka 20%. Si pas sondajëve, 70% e votuesve Mélenchonit do votojnë për Le Pen, që është fare e paimagjinueshme, domethënë një komunist do votojë për një fashist. Është ajo ideja që ekstremet janë si një rreth, kuqen. Po, takon. 30% 30% do votojnë për Macronin, domethënë kjo është rezervuari i parë. Prandaj Macroni mbrëm kur bëri fjalimin e fitores, gjë e parë që bëri, falenderoi votuesit e Mélenchonit pa parë. Pashtu mbrëm edhe Le Pen, shumë e zgjuar, nuk foli më për luftën kundra imigracionit ilegal, sepse zgjedhjet e Mélenchonit janë zgjedhës që e duan imigracionin, janë për letash, të është. Por lufta do bëhet për ndarin e lokmave dhe 23% të Mélenchonit. Pastaj, se cili kamp do marri votat e partive që unë jajnë. Le Peni do marri votat e Zemurit, ose janë shumë 7%. Macron do marri votat e të djathës klasike, po është pak 4%. Do bëjë një shka do luhet të morfarim të shka të fundit. Abstenimi, që i lartë në Francë, 25-26%. Ja gati 12 milion zgjedhës. Imagjinoni që ta zgjedhës në natën e dytë të zgjohet. E të thonë, ose s'do lëmë një fashiste të zgjidhet edhe vëtet Macronin, ose s'do zlim pra Macronin për një mandat të dytë. I pari që i parivojshme, dytë i kështë tepër. Pra kjo nuk dhjetë, edhe esenci i abstenuesve. Por që sot për mendimin tim, Macron i fiton të zgjedhje. Sigurisht me ngushtësi, por i fiton. Zoti Gencë Burimi, falenderit që ishit me ne dhe për gjithë analizën tuaj këtë mëngjes. Falenderit dhe ju.